أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل وسلم وبارك وعظم على سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وعظمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. يقول تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: إن ترك خيرا، صدق الله العظيم. يقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه: نعم المال الصالح في يد الرجل الصالح. إن دوار جمات نهيمنا تيمن تونت هافر نليذيا مبامير سين براشكيا تراتا جمع متيمن برتسلين يمي كابنا edhe ata mrenda soazave të mundësive tona shkencore, asma pak, asma shumë me lutje tona të sinqerta që Allahut në banë kabul. Në lidhje me bëmirësien, si pas islamit, kjo gjë është ngushtë e lidhën me pasionien i nderuar i xhamat. Bëmirësia përfshin shumë gjestet mira dhe shumë gjona, mirë po pasuria banë pjesë në te. Për shkak se me pasuri bëhet mirë. Islami me Kurani Kerimin dhe sunetën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam për pasurin kanë thënë gjëra pozitive shumë të mëdha edhe gjëra negative. Për shkak se ashtu është. Pasuria është gjë negative, edhe pasuria e njëjta gjë është shumë pozitiv. Ku është mesi? Mesi është ai që i posedon. Kush është ai që i ka këtë ndorë? Ki e dalë fetfar. Ki e shëndron në të mirë, edhe e shëndron në të keqë pasurinë. E kam fjallën në lidhje me përdorimin e saj, si silësht ti me ta. A don ti me ta me bo mirë, a nuk don me bo mirë. A don ti me qeni keqë me ta, apo nuk don me qeni keqë, kejt prej saj varët. Për ndryshe, a jeti kuranor me të tëllim po e fillojmë desin e sotit, a kjo ka dheri tash një hyrje shkurt. Allahun Kuran i Kerim pasurinës i ka thonë hajr, ka thonë in tëraka khajra nil wasijet lil walidejni wal akrabin, ka thonë a i qif def edhe lën mrapa pasurit tjerve, kalon hajr. Pra Allahu Jelle Jelalu i tha pasurinës gjamir se ka thonë kalon hajr. Rasulullah i tha Sadit në vizitën e ti para vdekjes, tha e Rasulullah innaka qad tara ma balagha bi, ati po shaf çka po ndodh mua, ata jap këtej pasunin, tha jo ja Sad, tha ata jap gjysmën, tha jo ja Sad, tha ata jap një tretën, tha athulusu wa athulusu kathir, tha një tretën ani shumë, kështu i tha, një tretën ani tha jape shumë është, tha li an tada warasataka aghniya khairun lahum min an tada'um fuqara yatakaffafun an-nas, fa meilan pasasit e tu pasanik për ti janë shumë më mirë se me ilan të varë për me javëzgar dorën qerve. Pra në pasuri ka hajrë, në pasuri ka dëbi. Ash ana pozitive sot në temën tonë për qëllim, jo ana negative pasurit. Ta, ne amel malu salih fi jedi rëgjulli salih, ta ndëruar i Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sa e mirë ose sa e mirë është pasuria në dorën e njeriu të mirë. Kështu tha sallallahu alaihi wasallam. Sa gjë e mirë është pasuria në dorën e njeriu të mirë. Kemi një studim në anë studimeve tona të shkencave islame, në këtë rast i thojmë një gjatë me fumul mukhalif, kuptohet e kundërta. Sa pasuri e keqe është ajo në dorën e njeriu të keq. Sa gjë e keqe është ajo kur është në dorën e njeriu të keq. Në sot në këtë pjesës të temës tonë alas kemi kalu në temë mirë. Në po fillojmë kadar-kadar me ufut në atë që e kemi pregadit të më ju thonë gjëmë të ndërua. Në kohën e Beni Israelit,
në gjarën të cilën Allahu qartë e spjegon suratul Kahf në gjuzin 15 në Kurani Kerim, me qeshjen e Musa a.s. edhe njeriu të ditur, të cilët Allahu i tha njeriu i mirë, i ditur i mirë, i mirë i ditur, se mundet me qeni ditur e hiq i mirë, po i mirë i ditur, edhe i ditur i mirë. Në gjarja që ndodhi ndeti me ta dhe lanije, mas këthimit, veprat që u bën, edhe Musa i shqyqon të ato, me një shqyqim të pangamaru, të pangamaru të Allahu dhe le gjelalu, mësi të mdhaj të apetitit për diturim atë e për se fa din të aj, të një mur, ku a i buri i ndarë shëmë rënëj i murin, edhe ndërtoj i prapë dhe njëre, Musa a.s. tha, apo ndërton murin edhe s'po ju merë këtive fshatarve të hola për ndërtimin edhe rrimë e këmbjën e këti muri, fa le u shqe të le të këmë të alejhi ezra, fa me ju pasmar një shumë të holave, fa me ju famë këtive me nashtin konektos në pranun ti murin të janë ndërton të pare fare, fa Musa fa i burin që ishte me Musa a.s. fa ndëgjo të mërë këtë murë, tha, ka një pasuni. Unë se kam fjallë në gjëmatin ndërshëm me spjegu në gjarje nësot, se në gjarje i donë 20 derë se 20 gjumoja. Elaborim 20 gjumoja, elaborim të shëndosh. Unë e teki vetëm një skaj një insert të kësa në gjarje. Tha, në këtë murë, o Musa, ashtë një pasuri e lanën prej pleqve të dietimave, të këtive qunave, unë po e ngresë këtë murë kër të rënohet vetë më sa vjetëve, delë në pasunia e murit në murë që janë në gda në marë jetimat kër të rritën. Edhe këtu se kam fjallën, e kam fjallën të pjesët dhe që vazhdojnë kër anë i kerime dhe sot, rahmetën min rabbik, tha kjo pasuri ashtë lanë këtu nga ana e rahmetit Allahu Gjellë Gjellalu për jetimat, se pasuria që keti ndorën tonë dhe e kjo është qëllimi e mdesin e sotit. Pasurien që kejë në dorën tënde është prej rahmetit Allahu Gjellë Gjellë Uvë Gjellë Shanu. Kjo që limi unë, këtë kam dherë për ju sot. Ate që i posedon ti nuk është mundi jo. Ate që i posedon ti shumë pak ke investu për ta inderuar i gjëmot. Aja është ka, aja është rahmeti Allahu Gjellë Gjellë Uvë. Ti ta kesh. Ele këtë absolutikisht nuk e kemi për qëllim sot. Po tashti, shka kemi në për qëllim, tashti këti shka ndorë prej pasunin të Allahu Gjellë Gjellalu, shka me bo me ta? Do mërësi e me kemi në antem, shka me bo me ate që e ke? Në Kurani Kerim, në surët Nuh, në gjuzin 19, në Kurani Kerim, Allahu Gjellë Gjellalu thët, wa yumdidkum bi amwal, wa banin, wa yaj'allakum jannat, wa yaj'allakum anhara. Nëse ju jeni të gatshëm të gjithë, me thonë astaghfirullah, o Zotë nga falë, a pusi i cili duhet mbush, apo le pusit, ajrin, hapsiren, të cilin duhet mbush ne popullin jonë me astaghfirullah, me pëndim në Allah, në gjellë në gjelalu, për gabimet e pafon që i kemi bo në, edhe jemi të i bo hala, pak është ajo që Resullullah në hadith e fa, une është pash herë gjdo ditë, thom 70 herë astaghfirullah zot ma fal, edhe shpesh dit thom 100 herë zot ma fal, ai që kur s'ka gabu, ai s'ka mund me gabu dhe me desh, ka qeni mbrojtën prej gabimit, 100 herë në dite i thot Allahut ma fal, 100.000 herë në dite me bashku edhe individualisht gabojmë, as një herë se them Allahut ma fal, edhe këtu nuk ash pëngesa, peni i trashi pëngesës ash që tërkun, se ne ashtu që shjemi e kemi pëlqi vetën duke me ndu se s'kemi shka me një falje mirë jemi. E shka jemi të bona? E adi shka jemi të bona? Kam vetëm një fjalë në desin e sotit me shka jemi të bona. Vetëm një fjalë hu. Njërzit që i ka rënu shkau, shtëpit e tive dhe i kanë djegë edhe atë shka për edhin kejtë dhe shka bo. Ashtë mërë i pas pjegushëm, që së bilë këtë mërë që pëndonë popullin tonë, ashtë e pa mundën të evidenton lapsi historisë. Këta të tamam që shka ndohë nuk kanë me ditë me shkruj shkrimtarët, s'kanë me mund me për,
kanë me mund me mërthi të gjithësejt, ato kanë vetëm disa skaj e kësaj kanë mundësi me shkrujt, se kjo s'ka me mund më shënua së nejarë një histori. Me gjithë këta barabar, po thamë unë vlazni që janë mësafir të adin, vlazni të vendas të adin, se prapë ka vend me punu shumë pun të mëlloja në mesin tonë, e një prej gjërave që po indigjojmë, që po flitën tash, edhe Allahu neve s'pëna donë. Kjo donë me uksi Allahut mi thonë të në falësh. Kjo donë me i thonë Allahu gjëlle gjëraluhu, unë kërkoj falje, se unë të drejtoha ti me matë e keqën. Ata njërë të cilët kanë hapë dirtë, edhe i kanë pranu vlasët mrena se që tri gjumoja këtë termin në e përdorim shumë shpesh. Do të adin shumë mirë se Zotin Kurani i Kerim, Suratu Nuh, me gjuzin zëtë në hëndë ka thonë, istakfiru rabbakum, innehu kërë gafara, lut një Allahut ju me janë falë gabimet që keni bën, lut një Allahut ju me janë falë gabimet që keni bën, a gabimet o njërës të gjithë së bashkët ju, a jetë otonet janë shumë, fa nëse e bani këta, istakfiru rabbakum, nëse e bani këta, thune e stakfullah, Zotë me i falë, o Zot na i falë nëse qikat e tona janë folin Shqip të abijatën e kanë francuz, gjemë të tonë e folin Shqipën, a masjellët i kanë anglisht, edhe ndështë eventualisht një numër i madhi sjelljeve ju ka metë sërbisht, ka shumë shka ka metë prej ati shka në ka vu kosën e gunës në qatë, ka shumë shka, e së bashku pleshtë edhe plakat smute edhe shëndoshtri edhe pleshtë, du të lusim Allah në i falë këta edhe të përmisohemi na, të përmisohemi edhe ata urgent, sa ma shpejt i këthemi Allah u gjëllë gjëllë uhu u gjëllë shanu. Ta nëse e bani këta, ju mbit kumbja mual, ta unë ju japë pasuni Allah u gjëllë gjëllë uhu. Ate që ju mas shumë t'i edhoni, ju mbit kumbja mual, u abanin, ta ju japë e vlad. Ato që i keni hum, jam këthaj Allah u gjëllë gjëllë uhu sa prap. Ju japë qerë, ato që i keni humbe dhe mas shumë ti do një qërë juja. Ardhjoni tha ja Rasulallah, tha, unë nuk kam fmi, kështu i tha, unë nuk kam fmi, i tha Rasulallah ja ti, e la u allimu ka shejën i dha kultahu, a nabdallahu leka bibenim, tha, dëndë pësej di shka të bëjsh, tjep Allahu fmi ti, tha, poja Rasulallah, tha, thuj e stakfrullah, tha, thuj zot më falë, fa sa thuj me dit, fa shkolla të shpia dhe thash me dit, fa Allahu gjelle gjelaluhu mi ka dham dhe gjem. Dhe gjem. Ne duhet t'i kemi dhe gjem zdo joni prej neve. Se ajo është pasunia me mirë që mundet muslimoni me posedu, kër i ka dhe gjemaj. Ajo është pasunia me modhe, edhe bëmirësia me modhe që aj mundet me do dhe ta. Njerëzit e tonë me ndoj se hoxha kur t'hipen kursi me s'pjegu për bëmirësim, a i s'pjegon për dirhamët edhe dinarët që i japa i njeri ju. Inderuar i gjemot, fjala bëmirësi e ka pikën e parë ku fillon edhe e ka pikën e fundit ku ndalët. Pika e parë ku fillon është dirhemi jetë në numrin një, a i heku i rumbullakët që ka në ta numrin një, a ti fillon bëmirësia, pa jo më baron ti kur i kej dhe gjem edhe i ban ato vakëf, a gjem baron, ajo mbaron atje, vulloset që tërkun, ajo mbaron atje, po firmoset, vulloset që tërkun, ku vulloset, kur ti mas gjem vetu vetë vetën e ban vakëf, a gje firmoset ajo, a gje vulloset, na jetin e par të ligjeratave tona lidhe me bëmirësien, sot djallë, në gjumë, a na jetin e par që pilum, Allahu Gjelle Gjelalu tha, ja ju e lëdhina amenu, هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم اظنك تregoj per nje tregtime te cilen ju fitoni shum sa me siguri se po muslimanet me siguri se thoin po ato tregtine doin shum se tregtia ju sel te mira ajo ju sel te hola ka juila 19 min rizq fi tijara fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam nan hise troskit jam tregti cert mashtrohen me pun gjera me nje per me nje prej dhjetve. Kurse nën hisë të rëskët janë në trekti, mirë për në këtë trekti, sa shfjala këtu, në këtë ajet. Fa hel edullukum ala tijaratin të nëzikum min azabin elim,
A dole i trekti që shkoni prej zarmi gjehnemit, po dojnë. Tha tu minune billah, Allahun gjelle gjelaluhu me besu. Allahun gjelle gjelaluhu me besu. Wa tu gjahidu në fi se bilillah, me ba gjihad në rrugën e Allahun gjelle gjelaluhu me gjelle shanu. A dole i trekti me ku fitohet shumë. Bja më fosi ku bja më alikum me pasuni që i keni, wa më fosi kume dhe me vetë vetër. E jemi mush nderuar i gjemot me gjëna negative prej negativit negativ, po shkon prej negativit negativ shkall ma shkallë. Ta shti janë bo do pune dhe përbon, inshallah bon edhe matë mloja, inshallah vazhdojnë akcioni edhe ma ndej, edhe i del inshallah qeshtja akcionit veri u tërin s'kaj, inshallah me izin Allah. Ne jemi në pajtim me ta, ne jemi në pajtim me ta dhe kemi klapat e tona në fillimin e fundin e fjalijës, po ta shtin jashtë a klapave, po dilet pa hisë zërë. Njenin e ndëgjom të thonë, kam e amaru ati Clintonit një fotografi të në stenë në dhomë, qëtri ka thonë nësaj gruës me kostimet mira, haqinena, ja ka vuhem një haqinena, atë ka zëj për haqinenën, nëmnin e Allahut, nëmnin e Allahut, mas pak viteve, kemi andru emnin ti, unë për qasë për i behemën që tërveç atë shka e ko, se ti mas pak vetëve kemi andru emnin ati. Ti e edukum gjithmon me u bindë shpejt, a muslimoni bindjet nga dalë nga dalë i fiton. Muslimoni bindjet nga dalë i fiton. Ne i kemi edukum brezat, që sa vitën këtë kursi gjamije, inderuar i gjëmot se, ka thonë, ahbib habibe ka haunën, Ata e jakuna bagidhu ke jo men ma. O ti, ate që ta dëjsh, duje nga dal, nga dal, se ndësht ta nesër se don. E van ate që mos ta duesh, mos e duj po, nga dal, se ndësht ta nesër e don. Ndësht ta nesër e don. Ma nga dal, halas a bo asë gjë, e di kur dhe të bëhet mirë, dhe të bëhet mirë kur timi i unë dhe të dale prej o gjakut të unë. Atëherë dhe të bëhet mirë. Nga dal, nga dal. Rit pak të halar sa bo mirë, akoma sa shë bo mirë. Këto letra që i kam unë e këtu para muë, ashtë kontet i legjratës teme, ama jemi na shumë të mirë se i lëmë për para kejt me i po, kurse qertë i ka në fjokë. Prit pak. Prit pak. Prit pak të neve në ka hije, me qenë të menqur, e së në ka hije neve me u habit, edhe me u halit ka njëherë që shpebojmë na. Na po e dojmë njëri unë që nështë anesër se dojmë. Më nga dalë. Për shkak se kemi programin tonë, këta dojmë pra, numërin një, asë mosë nëllë me u mendu më largë, ne ta dojmë vetë vetën së pari, para se ti dojmë qërët, ne të punojmë për vetë vetën, para se të punojmë për qërët, ne ti bojmë veprat e tona, para se të plakmojmë veprat e qërëve, ta bojmë atë që Allah u prej neve e lipë, se hajnë kuran neve në fa, unë atë që e lipi prej juve, nuk ja u paguj si t'ja u bojnë qërë, ju duni me botë juve në vetë. Gruja kujshies, kur ti lipe gruja kujshies mil, ajo qënë një tepsi, po ka një hile mrenda, nëse ka tabiatin e dobet, ka dëshirë që ajo tepsia e gruës kur dvejnë e dvejnë e pak me mushme. Se kjo që i ka dhonë. Këta e bojnë edhe burat hilegji kur që japin u ha, drifa po diqka. Burat hilegji, edhe ato veprojnë kështu. Ashe registrume, s'ka nevoj mu maru kaska, ashe registrume. Kam frikën se ndashta kur t'ja u këthajnë të psijën dhe t'na i lipin matë mollë. Kam shumë frikë se kur t'na i lipin milën dhe t'na lipin ma shumë se sa na kam dhonë. Unë nuk e di a dita e marë jonë sa ka milë. Para kësaj në duhet të bëjmë një punë. Milin tonë që e posedojmë na të japëmi në venin ku duhet, vetëm atë herë këthejat prej ati që i këthejnë ma shumë, aja është Allahu gjëlle gjëlelu huve gjëlle shanu. Aja është ma shumë, aja pagunë ma tepër. E qëka të bëjmë me pasunin tonë në pra? Qëka ti bëjmë asaj? Na ata të derdhim në vendin ku duhet, një pjesë asaj të derdhët për vlazrit tonë që i kanarë, një pjesë aj pasaj pasurie. Të ndahat me ta mua ashtu se që ndahat me thmijën tanë, asma pak, e asma shumë, asma fort, asma lisht,
ashtu që ishe dalë me gruën dhe me familjen tone. Nëse ashtu nuk datë, në endë se kemi arrit kulminacionin pja destanin e të mënduarit ton drejt. Nuk e kemi arrit drejt. Pra ne duhet edhe matë përmirësohemi. Nëse mendojmë se diçka për veti, e diçka pak për ato qërët, jo atë, para sullare sëratu sëlam, me nisë të taa, anë jetë takin nara, wale u bishek këta mratin të ljefal, a i që sot do me umbroj të rezar mi gjahnemit, me një gjisë më hur me tha, le të dhenë atë, kush do sot me umbroj të rezar mi gjahnemit, le të dhenë gjimësën e hurmës, se ajo gjisë me ahurmës sot ashtë mbrojtje prej zjar mi gjahnemit. O inderuar i gjemot, të dera gjahnemit halas kemi shku na, se halas kemi vdek. Rasullullah s.a.w. fjalët e ti nuk janë gjisë mhur me gjennetë dhe gjahnem, po fjalët e ti kanë burimin e gjerave të shëndosha mrenda. Filozofi ashtë pak me ju thonë ative për shkak të fjala din, ashtë shumë me modhe se fjala filozofi, po fjalët e ati janë din. Me gjisë mhur me mbrosh prej vazhdimit të telashës, ati e të konvenon shumë që telashja me utkur, mos me u gjanuma shumë. Kejve zbashku na konvenon që ajo prej ati ku ashtë me u këthit e mrapa, me qka mbroni? Vetën tha, me njës të ta, min kumë njët takin nara, wale u bëshik këta mratin, feljef al. A i që ka mundësi me mbrojt, prej zjarit gjehnemit edhe me një gjisëm hurme, në të bëna ta. Ta shtina po mundohemi me bë një pun me gjemë të tonë, po mundohemi me bë një pun në soazat e mundësive tona, o të kapacitetit mundësive, po ndëgjojmë në mesin e pozitivit të madhë, të pranimit të vlazër e vegjana, të cilët po e shpojnë përdën, edhe ashtë i gjafë, edhe të majtit, edhe po të lonë shodhë për gjithmonë mo, se një gjallë po delë dikuna gje, ndjeshtë me izdrit, me izbrit, vlazërit për kodrët e poshtë, me të hola. Me të hola. Gjalli i këti katundi, nuk guzon kjo me ndodhe dhe alhamdulillah që deri tash nuk i ka ndodhe. E falemenderojmë Allahun që gjalli si katuni kjo punë si ka ndodhe Allah. Edhe nuk guzon me ndodhe në rëmëri. Po flasë për ato që si janë këti katuni dhe ju ndodhe e punë pra. Në të dim qartë edhe mirë. Jo sa pare i kanë marë. Këta s'ka nevoj me ditë. Ato në të dim vetëm një gjë. Prej ku i kanë marë ato pare? Këta në të din. Nëse dojnë ato me dit një gja, ato vetëm këtë, si të rinë me dit, shumë kanë mësu ato. Se prej ku i kanë marë ato pare? Ato i kanë marë parët majs pari prej vlaut vetë një, për zditi i kanë marë parët prej nënës, e cila ka bajtë 7 vjeqarin 50 kilometra në krapë e lëshu. Prej asaj nënë i kanë marë parët. Ato i kanë marë parët e ati sa roki që tili ka asë në kom 175 km, ato i kanë marë parët prej ati gjallit që tili babën e ka bajtë me kolitë. Me kolitë o bore 100 km dheri këtu. E ki një kadali ka marë parët prej ati. Edhe tashti, qka ka kjo lidhje me temën tonë mundështi me thonë? Këta shpallën bëmirës. Tema e me bëmirësia sot, edhe sot një javë dhe sot një javë. Ato shpallën bëmirës, nuk janë bëmirës ato. Ato, ato s'kanë dalim prej ative që e rëmen vlaun tonë, edhe kishka e pranon kësisoj, nuk kanë dalim. Qfar dalimi kanë, ato kanë vetëm një dalim në gjuhë. Ato kanë vetëm një dalim në gjuhë. Për këta, në dersët tonë e na që i mbajmë inderuar i gjëmotë, ata që arrin me i vumenën fjallës, lumë të ato. Ata që arrin me i vumenën fjallës, lumë të ato. Kemi fol një fjalli në Ramazanët që kanë kalu para një 5-6 viteve. E di e unë e jam shumë i vetëdijshëm, se edhe tash kur të thojmë na, unë përdu me përstrit që kam thonë para 6 viteve në këtë gjami, du me përstrit, jam i vedishëm se edhe tash do të kaloj pa u kuptu. Kur kemi thonë atëherë, ndoshta gjemë dhe ju më tekët, kur kemi thonë atëherë se na muslimanët, nuk në ka matë sini
që një diktator i Anglisë së në lishon e të në kapë një diktator që i folë Shqipë. Së në kamet sini këtu në, se neve konsiderojmë diktatorin Shqiptar bashkë si diktatorin Anglisë, edhe nëse ajna merë me diktaturë, edhe mo gjua atis në intereson fare, inshallah ashtë prej mu, prej nanës teme binak me muë. Aja është për mua Anglisë, aja është për mua Jahudi, aja është për mua Qifut, edhe ti ta shke drejta me arme më thonë të dira, se faktikisht nuk pranej me bisedu, me thonë po ani, aj diktatori që i kepi Anglije, edhe në sëndojnë 150 vetë neve, aj shkoj, ama kishka ka arë ki vlavijan, behozbe, ki vlavijan po rosh, përka ideja, përka veprat, përka punët, përka trishtimi, përka narit, e shka, pëse vlavijan, shka pëm duhet? Shka pëm duhet aj vlati, shka ban tipi ati? Njeni e ka bajt grua, grua ka bajt, 70 km afmirë, 7 vjeqarë në kratë, pali shu, asë një hartë u hikë, ki qetri bëmirë si del piketon, i thot në 100 markë për krije, si dush me të qute po është për kodre. Edhe jetë bëmirës. Pra kur kemi thonë kur si gjamirës, kemi thonë me vetë dje të plotë kokën, plotë me menë. Plot me men kokën e kemi thonë se shumicën e rasteve, apo disa raste më sa të teprojmë, shqiptarët për i trafton gjuha shqipe. E kemi thonë me vetë dje, shqiptarët për i trafton gjuha. Shqiptarët shumë i mbështetën gjonat në gjuhë. Shumë i mbështetën, ki fol shqipë edhe u bitih, se shqipë po fol. Edhe kurt, edhe kurta, e dini ju për të linë kurte, kam fjallën, edhe aje ka ditë shqipën. Në aeroplan kur shkova në haqë si vetë, folin njonin mikrofonit e aeroplanit Shqipë. Folin njonin, ka imi të shku sa metre, sa shpejtësi, sa folin Shqipë. Po ishte bulgar që i kështë mësu Shqipën në shkollë, për me upunësuaj në aeroplan mësë më upunësuaj që i di hazër Shqipën. Mësë lejo me të traftu gjua jote. Mësë lejo me të traftu gjua jote. Arabi zgudzon me leju me të traftu gjua vetë. Ai turku zgudzon me leju me të traftu gjua vetë. Gjuën për dorë në përmjet komunikimi mësë i mështetni, mësë e varni katin e teshave në ta. Mësë e varni se ndë një herë ajo është shaj, gosht, plastike, javlishon katin e teshave në ujë ndëruar i gjemot. Shumita janë do që qita rastet e fjalve të fundi që i fola, i shfridzojnë për me rrit nivelin e patriotizmit vetë, duke në mshmu ozën, duke mos kuftu, ke kemi qëllimi zënë qebe ki. Ki është anti shqiptar më njëre, a i kujton se në atras pu bëhë shqiptar ta shështi. A i e shfridzojnë këtë rast për mu bëhë shqiptar. Sukuraj që e shfrizdoj që i thash javën e kalume, dersin e hoxës që e shfrizdoj, për jashtë a gjamië se hoxëa ka thonë, me i marë tash ashtë rasti me u martu me ma shumë se një grue, se 500.000 qika pa gjem për kosovarët, për njerëzit që kanë atë problem, mësë me ju merë qikat ndorë të anë mikut, kush e kupton e kupton, kush e kupton, së kemi shka mi botë dulaj për gjamië, tha, e pa me hoxëa shka tha, gratë e kosovarëve shakanar, kam i marë ka 4. Se mene myktit, edhe shpirt myktit, edhe tru mëktit që të raste i pritin ato, që shtu pritin. Unë flasë për gjuhën Shqipe, si duhet me përdor, mekanizm islamik, i paluhat që majnjohën i pritin, a, përshë, që i rekojës në rëzori ata, të uti se ajo a punë ati, gjuhën Shqipe dhe u bitis, më bëve, në verhojgja nuk ka folë anglisht, në verhojgja ka folë Shqip. A i s'ka folë anglisht, a i Shqip ka folë, a u bo, a u kri. Kujdes, kujdes të dashur, kujdes gjem, mos pyt një sa kanë marë atë gjem, po pyt një prej ku i morën, edhe një, prej ku i morën pyt një. I kanë marë parët prej një gruës, e cilë të cilës gruë, Harun, ti shakot, pa, kisha qenë ati tjep kisha më tek se kanë gabu këto. I kanë marë parët e një gruës, mësi ja kanë marë të nëshin marë në krije, asa i ka linë një gjallë në malë, në loqë, në balë, ti ka linë një gjallë, që ja këshin morë dhe për atë në qinë. Edhe për atë qëtërën, për atë kërinë e vogël, edhe për atë ja këshin morë në qinë. E ti qojnë ato pare të shpia me ndërtu shtëpi. Ti qojnë ato pare të shpia, gruës vetë me i dhonë me honë. Ti qojnë ato pare të shpia me i dhonë motrës me veshë për bajram dhishka. Allahu në Kurani Kerim ka thamë, إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا
ato që i pasu një në jetimit, ati i qunit vogël 5 vjeqar, ato i qikën 7 vjeqare, që i baba ju ka vran dhoma, gja po ju ka vran rruga, po ju ka vran prënd, edhe a i ka rrugës 100 km mal mas mali, lival mas livali, livali sar mas sare, kamdas mas kamdase, unësi mas unësi e frikë mas frike. Ati jetimit njën ja ka morë pasunin, nu dhe për nëmnin e bëmirësis, Allahu ka thonë kush eshtin bark malin jetimit, e ka mush barkun prej këtu me zjarën gjenemi. A i prej këtu, a i ka shti krien në dërët shporetit, ati ashtë të hongë, ku ishtin grabë drut, a i prej atin pohan, ah, lumi a i, lumi a i, si të këtë hongë prej ati shporetit, ama shporeti këti veç drut i gjek, a i shporeti prej ku ka me hongër nesër, Allahu tha i gjek në gurin, edhe njeri unë, wa kodu han nasu wal hizara, wa kodu han, në suratu tahrim, në Kurani i Kerim, në gjuzin 28, surja fundit, wa kodu han nasu wal hizara, gurin edhe njeri unë ashtë material, lëndjek se gjehnemit, prej atjet du të me hongër, se ka hongër balin jetimit,